Dhënia në shtesisë shqiptare në shkelje të ligjit dhe duke nashkaluar protokollet e sigurisë me qëllim për të lëvizur praviza në Europë është një temë që ka shqetësuar edhe institucionet e larta të bashkimit Europian, të cilat ka ndërhyrë për t'i dhënë fund kësaj praktike. Pikërisht, alarmi nga BE ka qenë edhe arsye ndryshimit të ligjit për nënshtesi të vonuar nga kuvendi, para disa muajsh që presidenti Ilir Meta ka rrëzuar. Presidenti është në qendër të një skandali pikërisht, sepse duke nisur nga fillimi i mandatit në vitin 2017, ka dhënë 419 nënshtesi me procedura të përshpejtuara, duke nashkaluar në shumë raste protokollet e sigurisë. Siç zbulon shqiptarja.com, duke lexuar aktet të Komisionit të Sigurisë Kombëtare dhe Komisionin e Ligjeve, zëvendës ministrja e Brendshme Rovena Voda, gjatë shqyrtimit të ligjit të ri për nënshtetësinë, ka paraqitur shqetësimin e Brukselit dhe ka kërkuar që dhënia shtetësive të veçanta në emër të interesit kombëtar të mos i lihej më në dorë presidentit, por të ngrihej një strukturë e posaçme për verifikimin e të gjithë personave që kërkojnë të marrin shtetësi shqiptare, pa plotësuar kushtet ligjore, por si personalitete. Në mbledhjen e Komisionit të Sigurisë së datës 27 korrik 2020, ku miratua ligj i ri, gjatë diskutimit të nenit për dhënien e shtetësisë shqiptare për raste të veçanta, si përjashtim nga ligji, përfaqësuesit e Ministrisë së Brendshme theksuan se ngritja një strukture verifikuese për këtë rast në varësi të qeverisë reflektonte një shqetësim të Komisionit Evropian. Është me vend që të reflektohet një lloj shqetësimi nga Komisioni Evropian, që është ngritur dhe në raportimin e fundit që ne kishim në Komitetin për Drejtësi, Liri dhe Siguri, në kuadër të raportimeve që ne bëm në përmbushje të detyrimeve lidhur me plotësimin e detyrimeve të Shqipërisë në kuadër të Progres raportit, ka pohuar Rovena Voda. Referuar proces verbali të bledhjes së Komisionit të Sigurisë, Komisioni Evropian është qetësuar pikërisht për mungesën e kontrollit të sigurisë dhe pasërtisë së figurës së të huajve që pajisen me nënshtetësi dhe rrjedhimisht në pasaporta shqiptare në emër të interesit kombëtar. Në këtë kuadër, Komisioni Evropian ka kërkuar në ligjin e ri për shtetësinë të parashikohej kontrolli kushteve të sigurisë dhe pasërtisë së figurës së këtyre personave, duke zbatuar standardet më të larta. Për zbatimin e këtij parashikimi, është kërkuar ngritje një agjencie shtetërore e posaçme në varësi të ministrit. Organizimi dhe funksionimi i agjencisë duhet miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave. Propozimi i Komisionit Evropian është pranuar dhe nga Komisioni Ligjeve dhe më pas nga Komisioni Sigurisë, duke u reflektuar në ligjin e ri. Ligji, i cili jep të fund abuzimin me dhënien e nënshtesive, u kundërshtua ashpër nga Ilir Meta dhe u kthye mbrapsht me dekret numër 11591, datë 10 gusht 2020, duke u ndalur gjatë në kundërshtimin e nenit 9 të ligjit të ri, i cili reflektonte pikërisht propozimin e Komisionit Evropian për verifikimin e nënshtesive të veçanta. Sipas Metës, neni 9 të ligjit, që trajton dispozitin e rasteve të veçanta të fitimit të shtetësisë shqiptare, shkel neni 19 dhe 92 të kushtetutës, si dhe mbivendos organe shtetërore, duke dubluar kompetenca dhe fryrë administratën në shkelit të eficiencës dhe duke shkaktuar kosto direkte në buxhetin e shtetit. Kuvendi e rivotoi në shtator pas një ndryshim ligjin, i cili ka hyrë në fuqi në mes të muajit nëntor të vitit 2020. Në fakt, rezulton se shqetësimi Metës nuk ishte mbivendosja dhe kostoja në buxhet, por vijimi dhënjes së nënshtetësisë shqiptare në mënyrë abuzive si të ishin tesrat e LSI-së. Nga një investigim i shqiptare.com ka rezultuar se presidenti Ilir Meta ka përdorur në mënyrë abuzive pikën 7 të nenit 9 të ligjit të vitit 1998, duke dhënë nënshtetësi shqiptare me shmangje të ligjit në emër të interesit kombëtar si heroj dhe personalitete mbi 400 personave nga Afrika, Arabia, Turqia, Ukraina, Rusia, si dhe shqiptarve nga Kosova dhe Maqedonia, pa plotësuar kushtet ligjore. Një pjesë e papërfillshme këtyre personave janë vërtet personalitete në fushat e tyre, por shumica e emrave rezulton personazhe anonim, këngëtar dasmash dhe tallavaje, një personazh i dënuar me vendim të prerë për vrasje, manipulues votash, njerëz të akuzuar për vjedhje, grabitje pronash dhe të përfshirë në skandale nga më të ndryshmet. Një nga rastet ishte ai i futbollistit ganez Kobina, i cili ka përfituar në nënshtetësinë brenda 8 orëve nga kërkesa, si qok i Ilir Metës për presidentin e klubit Tirana, në një kohë kur futbollisti ishte marrë i pandehur për falsifikimin e lejes së qëndrimit, që mund të ishte pikërisht një nga kushtet përjashtuese për të fituar nënshtetësinë. Këta personazhe kanë marrë shtetësinë me firmën e Ilir Metës në emër të interesit madhor kombëtar dhe si asete kombëtare, alibi kjo për të shmangur ndjekjen e procedurave ligjore dhe Ministrinë e Brendshme, pasi përfituesit nuk plotësonin kushtet ligjore, sidomos ato të qëndrimit jo më pak se 5 vite në Shqipëri.